أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Falëndrimet dhe lavdrimet qofshin mbi Allahun Azza wa Jall. Salavatet dhe selamet mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Zakonisht njerëzit në jetën e tyre të përditshme e kanë një ves, cilën e përdorin shpesh, edhe është rutinë të ta. Edhe mendojnë që ai ves është për lavdat. Është për lavdat. Me anë të atij vesi arrin vlera. Mirë po, në qoftë se ndalemi edhe i meditojmë veprat e tyre. I këshyrim veprat e tyre, i vëzhgojmë ato, kena me pa se ata, edhe pse ndoshta qëllimi tek ata mendohet që t'jeti mirë, kemë me pa se ai ves e aludon të kundërtën e asaj që ka njerëzit gjindën to, edhe që ka flasin për ta. Është për qëllim se njerëzit në jetën e përditshme vazhdimisht i klasifikojnë tjertë. Vazhdimisht i klasifikojnë tjertë. Kudo që i gjenë dikon 2 vetë, 3, 4, 5, keme pasë një njëni për tyre është duke i klasifiku tjertë. Qofshin edhe ata për njerëzve të mirë, njerëzve të devotshëm. Qofshin ata edhe për atyre që të falë namazin në xhami. Thot, në jetën e përditshme njeriu bën gjunohe. Mirë po pendohet tek Allahu azza wa jall. E ka një periudhë keqe në jetën e vet. Mirë po pendohet. Çka i bën pishmon për gjunohet që i ka bë. E ndron mënyrën e jetesës. Bën istikfar te Allahu azza wa jall. Nëse deri dje ka qenë person i cili ka shku aty ku nuk është dashur me shku, sot shkon aty ku duhet me shku. Shkon aty ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë khairul buqa'i al-masajid. Venet më të mira për me qëndruan to janë xhamiat. Wa sharrul buqa'i al-aswaq. Kurse venet më të këqija për me qëndruan to janë tregjet. Janë tregjet. Qose ky ka qenë për atyre i cili ka qëndru aty ku nuk është dasht. Aty ku Allahu azza wa jall është hidhru me ta. Apo ka bo vepra që Allahu azza wa jall është hidhru me ta, sot ka ndru. E ka ndru vanin, e ka ndru shoshnin. I ka ndru njerëzit me cilët jeton me ta. Han, pin edhe rrin zbashku me ta. Kjo një grupit njerëzve ju pengon. Edhe tash, për shkak që nuk kanë ambicie, s'kan vullnet, nuk kanë aftësi i besa, me u bo sikur tillë që me ndru, me pësu ndryshime në vetën e tyre për smiri, atë çka filloj me i qërtu ata, edhe ma njën në onë. Ose thot, kur i thua ti, ndroje venin për shumë. Çka? Bëhu njeri pozitiv. Pendohu të Allahu azza wa jall. Lemu këto punë. Qëre filoni ka qenë i tillë, po ka ndryshu. Elhamdulillah. Thot jo, thot. Pse? Se thot që aty ku më thirë ti mu me shkue, ka njerëz që deri dje kanë qenë tillë, sot qërë, thot, nuk e paramendojnë pendimin ata fare heq, sepse nuk e njohin pendimin. Nuk e din që pendimi është diçka që Allah i për ta i ka kriju. Së është pjesë adhurimit. Allah i që ka thonë Kur'an?
ka thonë nuk I kum kriju njerëzit. Edhe gjend për asgjë tjetër vetëm se që të më adhurojnë. Pendimi është pjesë e adhurimit. Thonë është diçka që Allah ka kriju për ta. Për kishka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sikur të kishte qenë një popull I cili s'bën gjuna e hiç. S'bën gjuna e hiç. Edhe nuk bën istikfar, kish më largu krejtësisht Allahu azza xal, kish më pru një popull tjetër cili bën gjuna dhe bën istikfar. Të rëndësia e istikfarit, pendimit e Allahu azza është pjesë e adhurimit që Allahu për të I ka kriju njerëzit. Kjo hadith e kemi përmend shumë herë. Nuk është për qëllim që më nxi ty që ti më bëj gjuna, po me ta tregu rëndësinë edhe vlerën edhe peshën e madhe që ka istikfari, pendimit e Allahu azza xal. Këta njerëz nuk e kanë këtë pasqyrim me kokën e tyre. Edhe përdesa janë të tillë, vazhdimisht mirën me tjertë kurse I harrojnë gjunahet e veta. I harrojnë katët e veta që në zhynë to, edhe vështirë I kanë me dalë për aty. Sado që ata zhytën në për gjunahet e veta, e shohin vazhdimisht vetën më të mirë se tjerë. Fatkeqësisht. Pse? Se kur e sheh veten, Allah azzel njerëzit kur I ka kriju, ka tregu se ka më isprovu. Në përgjithësi, musliman në veçanti, çka ka thonë? Ka thonë, a hasiba an-nasu ay yaqulu amana billahi wa hum la yuftanun, do ta kanë menu njerëzit që me thonë me ulun të lirë. Po besojnë Allahin edhe s'po provomi hiç? Ja. Momenti që I thu vetit besimtar. Edhe e ka për dinin e Allahut azza ki me pas prova. E njerëzit të dinit Allahu azza provohen në jetën e përditshme. Mi po ignorantat, sprovat e besimtarëve I shohin me sy të keq. Çfarë çka I ndodhi atina? Po vëshë. U ka për feje ftyra jumur. Apo, që shka I boni filan të shku në xhami, që? Ka bua në shërë dhe shka, nuk shkohon në xhami, veç. Kjo është ai pasqyrimi I tyre, apo, këtan. Se që, u ka për feje me të papun. Kur kënë së bëjmë bunis, pse feja problem? Ma mirë po rri qështu, pa feje, s'po bëj kur gjë heq, po I kom punë mirë, jam rahat, s'po folë kur kësh për mu. Kjo është ai truni, koka atyre që ata njëtën e dëshme për vërdishme, punojnë me ta. Kur janë kësisoj, ata nuk e din që kjo është istidraj, Allahu azza ka thënë në Kur'an. Çka? Njeriu me qenë vazhdimisht në katë, dhe mos me mujt me dal, mos me dhon mundësia kur me u pëndu. Kur me rapi shmon për gjinohet e veta, kjo është kurth prej Allahut azza për ta. Allahu azza ka treguar në Kur'an që disa njerëzve ja japni pasurinë më të madhe. Pse ja japni pasurinë më të madhe? Veç me zhyt se meritojnë ata udhëzimin. Me zhyt e poshtë, edhe ata mendojnë që janë mirë, janë të kënaqë, mi po s'ka rati. Ajo më e rëndësishme çka ju mungon atyre është rahatia shpirtërore. Rahatia shpirtërore. Nuk e arrin kënaqësinë e namazit, nuk e arrin kënaqësinë e përmendurit të Allahut azza xal. Besimtari ku më di çfarë sprovë me pas, ku më di çfarë probleme me pas, momenti që e përmend Allahun azza xal, gjoksi i tij na zërohet. Çesohet. Shpirtërisht. Allah azza thot në Kur'an, ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub. Me të përmendurit Allahut azza xal, çesohen zemrat e njerëzve. Muslimani çesohet për ato. E bën istikfar Allahun azza xal. E përmend Allahun azza xal edhe e vren në trupin e tina, shpirtin e tina, e vren me një ndikimin e të përmendurit Allahut azza xal. E vren me një çesohet, rahatot, edhe çka? Gjitha brengat e dynjas. Gjitha brengat e dynjas cilat I ka pas, përmes të përmendurit Allahut azza xal largon atina. Përmes përmendurit Allahut azza xal. Pejgamberi sa më ka thonë, kush ka dikush për juve probleme, jeta për probleme s'ka. Le thot, la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. La hawla wa la quwwata. Nuk kam as forcë, as fuqi, vese me Allahun. As një haps muj me qitë pandimin e Allahut azza xal. As një lugë me ushim nuk më afru të goja jeme pandimin e Allahut azza xal. Illa billahi al-ali al-azim, vese me Allahun azza xal, të lartin, të madhërishim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ç'kjo dua, ç'kjo lutje,
kur e thuti, kur ki brenga, është një thesar për i thesarave të gjenetit. Ta ka mundësu. Allahu Azza wa Jalla ta ka mundësu me posedu një thesar për shumë thesarave të gjenetit këtë dynja. Aja është lutja la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Po Allahu Azza wa Jalla nuk i ka kriju njerëzin ndryshe vetëm se që me isprovu, është pjesë e jetës. Huwa alladhi khalaqa al-maut wal-haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ai është i cili e ka kriju jetën, në jetë ka probleme të shumta. Pse Allahu Azza wa Jalla provon ty jetën e përditshme me fukarallëk, me probleme, me papunësi, me smundje, me telashe, me përçarje, me ato, me këta, që ti mu lidh me Allahun Azza wa Jalla. Mos me të lon ti mu mashtru mas dynjas. Por këtë shkak, sprova është shenjë e mirë për besimtarin, sepse e pastron prej mëkateve, edhe dyta e kthen te Allahu Azza wa Jalla. Në qovë se është një njëri njëtën e përdishme që nuk sprovohet kur hiç, mos mendon që është njëri i mirë. Ashtu që është mendojnë ignorantët të zhyturin gjinohe. Sa shej e mirë ajo? Shej e mirë është kur Allahu Azza wa Jalla sprovon ty, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum." Kur Allahu Azza wa Jalla don një popull, i sprovon ata. I sprovon me lloj sprove. Pse? Mos pari me i pasru pe gjinoheve, edhe dyta që ai zemra e tij mu lidh me Allahin. Mu pendu ka tek Allahu Azza wa Jalla, mu kthy me namaz, me istikfar, me pendim, me ran sejdë, e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dini, kur ka desh mu qesu prej brengave dynjas, çka i ka thonë Bilalit radiallahu anhu? Ka thonë: "Erihna bis salah ya Bilal." Ka thonë: "O Bilal, rahatona në namaz." S'ka thonë rahatona prej namazit, thire ma shpejt e zonit ta falmi dhe ta krymi. Po rahatona me çka? Me namaz. Ka arë hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka pas në telash e kësaj dynjas se ka qenë për njerëzve që më shumë të sprovu për këtë dynjas. Ma udhi ahadun fillahi mithla ma udhit. Askush për njerëzve, për pejgamberëve nuk është provu, nuk është maltretu, nuk është torturu, ashtu që shumë torturu unë në rrugë të Allahut Azza wa Jalla. Kur ka pas probleme me pabesimtar, me dhujtart, thonë hadith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë abdes edhe i ka falë 2 rekate. Pse? Me i largu brengat e dynjas, problemet e dynjas. Ka marrë abdes, është lidh namaz, edhe ka knu elhamen që shdot. Ka knu Kur'an sa ka mujt, ka në ruku shumë të përmenë Allahun Azza wa Jalla, ka në sejdë të përmenë Allahun Azza wa Jalla, të e lavdëru, të kërku për ti, për të mira e dynjas e të ahiretit, sepse ka ditë që mas afër me kur është me Allahun Azza wa Jalla sejdë, edhe ato që ka pas nevojë ka kërku për Allahun Azza wa Jalla sejdë. Sprovat jenë për besimtari. Sprovat jenë shenje mirë për besimtari. Allahu Azza wa Jalla don me të lidhë ty me ta. Mos mu mashtru me dynja. Mos mu mashtru me ata që ka i ka sprovu ata tjertë me anë dynjas. Do me të lidhë, do me të amoj zemrën në qka? Në ekuilibër. Cëllë në ekuilibër? Ekuilibrin e dhikrit. Përmendurit Allahut Azza wa Jalla, të stikfarit, të pishmanllëkut, që ti vazhdimisht me kërku prej Allahut Azza wa Jalla. Edhe njeriu nuk mundet askush me mohue një jetën e përditshme, se kur ka qenë i varfër, kur ka pas probleme, kur ka pas telashe, edhe e ka përmenë Allahun, besimtari, e ka përmenë Allahun Azza wa Jalla shumë, për më nxjerr për asoj situate, e ka ndi vetën shumë ma mirë, shpirtërisht, se sa kur Allah ja ka dhënë atina dynjan, kur ja ka qelë dyrt e dynjas. Ai i cili Allahu Azza wa Jalla ka dhënë dyrt e dynjas, e ndin mungesën e çkafit e kohës kur ka qenë kriza dhe probleme. Pse? Sepse në kohët kriza dhe problemeve, mundohesh prej Allahut Azza wa Jalla me kërku çka çerim, ashtu që Allahu Azza wa Jalla ka përmend shumë popujt më hershëm kur i ka sprovua me anije ndeti. Ja u ka qu stuhin, ndeti, ata kanë qenë anije, çka kanë vepru këta njerëz? Kanë bujë istikfar të Allah, i kanë ngritur dur qiell, edhe me sinqeritetin më të madh, ju kanë drejtuar Allahut Azza wa Jalla vetëm me i shpëtu për asaj gjendje. Ku më di çfarë gjinoje kanë pas, ku më di çfarë mëkate, ku më di çfarë kufri, pabesimi, idhitarie, aty e kanë ndresë besimin. Kanë bojë istikfar për gjitha gjinojet e tyre,
edhe kanë kërku Allahun azza me sinqeritet që me shiru. Momenti që kanë dalë në bregdet, kanë dalë në dhe, kanë shkel, e kanë arru Allahun azza wa jall. Që ajo gjendje e tyre sa kanë qenë ato momente të lidh me Allahun azza wa jall, ka qenë shumë më mirë se ajo që kanë shliru masanina. Për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend se gjendja e provës për besimtarën është shumë më mirë. Është shenjë që Allahu azza wa jall don ato. Nuk ka shenjë keqe diçka. Pse po e përmeni këto? Sepse kjo do të më qenë motiv, do të më qenë inkurajim për besimtarën jetën e përditshme. Jeta është e tillë. Çka? Po ta ilustrojmë një hadith shumë të mirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për gëzim për besimtarin. Thonë Allahu azza wa jall vazhdon me sprovu robën e vet këtë dynjë me probleme, me telashe, me fatkeqësi, me fukarallëk, me ato, me këto, derisa ai të hesë në për tokë, edhe në trupin e tij nuk ketë asnjë gjuna hiç. A ka më mirë? S'ka më mirë. Pse? Sepse pejgamberi në hadithet shumë ta ka tregu që me lajket garojnë për ato vepra ku ka falë gjunaheve. Punë të njerëzve që i bojnë këtë dynjë. Garojnë. Qësojnë me qenë njerëzit. Bile thuhet me një hadith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sikur njeriu ta kish ditë vlerën e belajës. Sprovës, se çfarë shpërblimi ka kur e godet njeriu belaja, kish me shku çdo vend, çdo skut, ku ka bela, me shti kryt aty me godit edhe ato, veç me marrë shpërblimin e madh të asaj belaje që ka. Shkak se pastrohesh për gjunaheve, lidhesh me Allahun azza wa jall, edhe del për Allahut azza wa jall pas një gjunahiç. Del për Allahut azza wa jall. Përndryshe, pejgamberi sa mëzate ka thonë, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amthalu fal-amthal. Po njerëzit që më shumë të sprovohen janë pejgambert. Masanina ka thonë rradh, me shkallë. Mvaret për devotshmërisë tonë. Sa më shumë që shtohet devotshmëria të kaprit për fe, lidhja jote për Allahun azza wa jall, sa më shumë që nalesh për harameve, ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka më të shtu sprovat. Pse? Sepse Allahu azza wa jall po do me të pastru për gjunaheve. Kullu ibn Adam khata, çdo bir i Ademit është gjunaqar, thot pejgamberi sa. U khairul khata'in tawwabun. Mirë po më i miri atyre që li bën gjunahe, është ai i cili pendohet për gjunahet që i ka bërë. Besimtari mos provosh që në shenja e mirë. Kur ti je mirë me këta besimtar, aja nuk është asgjë hiç. Mi po fatkesia qëndron tek tillë, cilët i kritikojnë njerëzit vazhdimisht kurse harrojnë vetveten. Kurse e harrojnë vetveten. Klasifikimi i vetvetes është çështje shumë e rëndësishme në jetën e përditshme. Njeriu të marrë me vetë më shumë sa më marrë me tjerët. Të kundërtën atij vesi që le përmendëm, që njerëzit më shumë mirë me tjerë se me vetveten. Njerëzit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka për atyre të cilët tek vllau i vet, në sytë e vllaznive të vet, i sheh dërlat, kurse në sytë e vet nuk e sheh rrejmin e madh që ka. I sheh gabimet e vogla të vllau i vet, i sheh gjithçysh. Edhe i përmen, filoni kështu, filoni ashtu, po e arron gjunahet e veta sa kodra, sa mali. Të hujat i sheh, po të veta nuk i sheh hiç. Me qenë e kundërta. Besimtari në jetën e përditshme të mikshur të veta, gjunahet e veta do të më fal. Mos më u bë sikurse kush, sikurse munafikat, hipokritat, dëftërsht, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, besimtari gjunahet e veta i sheh sikurse një kodër, i cili çdo moment ka frikë se mos po bjen edhe po e zën. Asisu i sheh gjunahet e veta. Ndoshta nuk i ka tilla gjunahet, po për frikës që ka më dalë për Allahut azza wa jall, ka më dhënë llogari për veprat e veta, për gjunahet e veta, i dokën sikurse një kodër, sikurse një mal, edhe çdo moment do me zon. Çka? Kjo e shtyn. Që ai vazhdimisht mu pendu te Allahu azza wa jall. Vazhdimisht me ngojt, a ka ne vepër të mirë? Se do është vepër e mirë, ta bëj ato, ta bëj. Çish ka vepruar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Te shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë tradit me kritiku të tjerë, po ka qenë tradit me pyet për veprat e mira edhe ato të këqijat, cilat kanë mundësi me shtin zjarr në xhenemet. Edhe shumë hadithe, nëse imam veç Riyadus Salihin, te Imam Newawiut kena me pa. Çka kena me pa to? Sa pyetje të mbo prej sahabive,
Ndaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke thonë, ja Rasulullah, ka zoma një vepër që me të athin xhenet. Ja Rasulullah, a ludon me një vepër që me to me fitu xhenetin. Ja Rasulullah, ka zom një vepër që s'po muj me bo këto, po ka zoma diçka që ka mundësi me bo edhe muj me hinë xhenet. Vazhdimisht pejgamberi ka gjë. Thonë, kjo ka qenë morali, kultura, tradita, rutina, zakoni të shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata ka menu për vetën. Nuk e kanë këshyr tjerët. Nuk kanë këshyr gjinat e tjerëve, as i kanë desh me mendu për gjinat e tjerëve. Për veti, që ose kanë mendu për gjinat e tjerëve, kanë mendu se si me i largu ata për gjinaheve, jo me i kritiku dhe me i ma njerëzën e përgoj. Po si me i largu për atyre gjinaheve, si me i këshilu ata. Ose kanë pyetje ja Rasulullah, në qofë se e bëj që të vepër, a du të dëshkoha? Ja Rasulullah, cilën dëshkimi kësaj vepre, kjo. No, kësisoj kanë qenë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo është motiv që muslimani në jetën e përditshme me klasifiku vetë. Zoti edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka klasifiku shokët e tij në jetën e përditshme. Çka? Të gjithë njerëzit nuk janë të njëjtë. Dikush është i prirë për namaz. Dikush është i prirë për agjerim. Dikush është i prirë për me shkrujt. Dikush është i prirë për me lexu Kur'an. Dikush është i prirë për me punu për rrugt të Allahut azza xal. Dikush është i prirë për me përmend Allahun azza xal. Dikush është i prirë për me vizitu smut. Dikush është i prirë për çka? Për me ndihmu të varfërve. Me rregullu problemet njerëzve, me nxjerr njerëz për krizën se kështu më radh. Këto njerëzit nuk janë të njëjtë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shokët e vet i ka këshyr se çfarë aftësish kanë ata. Edhe ja ka saktuar detyrat në jetën e tyre të përditshme. Ja ka saktuar detyrat. Ti ke më bëj çto, ti ke më bëj çto, ti ke më bëj çto, ti ke më bëj çto. Edhe vërtet e ka bëu kësaj. Për shembull, Ebu Bekri në Omer radion i ka pas për njerëz që i kanë ndihmu në rrugt të Allahut, i kanë ndihmu në luftë me pasuri. Muadhin, Aliun i ka thue me bë davet në përvendë ndryshme. Zeid ibn Thabitin e kalon për me shkruajt Kur'anin. Ja ka saktuar detyrat. A Zeidin tjetër e ka saktuar për çka? Për me mësu gjuhën e jahudive veç i murujt për kurthave tyre. Ka pas sahabin ndryshme, Abdullah ibn Rawaha e kalon për me majt flamurin, me restu vjesha në luftë, e kështu me radhë. Khalid ibn Velidin e ka qujt shpata Allahut azza xal, e kalon për strategjit luftës. Unë i ka do njerëzit i ka klasifiku. Njerëzit, muslimanët në jetën e përditshme do të mund dalë me meditu dhe me pase për çfarë janë të kualifiku. Cila është puna më e mirë që e bën ti, edhe përcaktosh për ta. Kjo nuk do të më thonë që ti për shembull, nëse je përcaktuar për namaz. Si je fuqishëm namaz, mundesh me fal namaz natës për shembull. Din lexim Kur'anit shumë, nuk do të më thonë që ti nuk mundesh me bë punë tjera. Po çka është ajo që më mirë ti e bën? Edhe përqendrohesh ta. Ti tjetri e bën dhikrin e Allahut azza xal, përmendërit e Allahut azza xal. Nuk do të më thonë që kjo më marrë veç me tallë me lun namazin apo sadakan apo agjerimin. Jo. Edhe ato i kryjnë, se i ke obligime. Mi po çto e shpeshton se e sheh çto më të përshtatshme për ty. Kënaqesh me to, edhe mendon kënaqësinë e Allahut azza xal, kështu më radh. Dikush tjetër është i dhënë mos dalletit. I rrin njerëzve gati vazhdimisht, i këshillon njerëzit vazhdimisht. E kam mësu dinin e Allahut azza xal, as sa din këshillohet me xhallar, edhe zakonisht sa herë që takohet me njerëz i këshyr njerëzit se çfarë gjunoje kanë, çfarë do me këshillu. I ka për dorë apo i ndal vet që mos mi turpru para tjerëve, nuk ju flet sy tjerëve, po në veti. Po to vllai dosh. Që të punë tu e bëu, po pejgamberi ka ndalë u për kësaj. Allah ka thonë që kjo punë s'bën. Se është gjuna e madh. E kin dëshkimin çështo. Thot mirët me këshillimin e njerëzve. Dikush mirët me çka? Me sjellje me njerëz. E din që sjellja e mirë ndikon te ata për mu përmirësu, është i sjellshëm me njerëz. Kështu më radh. Thot varet këtë për njerëzve se çfarë e sheh vetën ai kualifikimin ku e ka. Edhe nuk ja huq asojna, nuk ja ndan asojna. Edhe shpreson te Allahu azza xal që përmes asaj vepre me arrit xhenetin. Është dikush për vllaznive është i dhënë për shembull mas kafit, është i dhënë për shembull mas xhamisë. Është i dhënë mas agjerimit. Sa herë që ta vesh çka bën ai mirë, e kupton që është agjerush. Edhe din që ti s'ke mundësi me bëu punë.
Mirë po, nalesh edhe mënon ku e ki vetën, ku e ki pozitën tënde, ku e ki vendin tënd, edhe në to përqendrosh. Thot, kësaj ka qenë pejgamberi sa, kësaj kanë qenë sahabët. Njeriu në jetën e përditshme e kualifikon vetveten. Çka duhet me klasifiku më së pari prej punëve tua në jetën tonë të përditshme? Është niyeti jot, qëllimi jot. Ti kemi përball me vepra ndryshme në jetën e përditshme. Mi po, një sen që duhet me rregullu një herë për gjithmonë, që mos më të shku veprat hoç, mos më të bëj vepra plot, është niyeti jot, qëllimi jot. A je të i bo veprat për hir të Allahut azza, apo je të i bo veprat për njerëz? Kjo është shumë e rëndësishme. Në qoftë se që ta nuk e ke rregullu, nuk mundohesh me rujt jetën e përditshme, atëherë ta di që i ka me të ka vërsy vjet, edhe ti je në plohor, je në asgjësim. Pse? Sepse je të i bo veprat për njerëz. Sufjan al-Thauri, një prej muslimanëve të hershëm, Allah më shirov, thot, nuk kom luftu, nuk kom pas problem, më shumë se sa me luftu, se sa çështjen e kujt, e sinqeritetit. Pse? Sepse vazhdimisht në jetën e përditshme, shejtani mundohet që një vepër tonë të mirë që e ke boti, me ta hupsh problemin. Për shembull, e ke nis një vepër për hir të Allahut, edhe njerëzit nuk e dinë ato. Edhe e ki kry me njetë për hir të Allahut azza. Mirë po, do më ju kallëzu pak njerëzve, që me të lëvdu njerëzit. Momenti që ti e një lavdrimin për njerëzve, edhe ke tregu që me të një njerëzit, e ke ush problemin. Shejtani është në fillim s'ka mujt me të mujt, me të fitu, për masanina të ka mujtën. Se si ki mojt gojën mshet. Nuk ki mshef veprën tënde. E esenca veprat e tua të mira, është që ti me mshef ato. Esenca sadakan tonë është që ti me mshef ato. Esenca namazin tonë është që ti me mshef ato. Esenca në gjërimin tonë është që ti me mshef ato. Tregohet për njënin prej muslimanëve të hershëm. Prej veprave të mirë është kur njeriu çon edhe për hir të Allahut, vetmohet për hir të Allahut edhe çon. Pejgamberi më ka thonë, syri i atij personi, i cili çon kur vetmohet për hir të Allahut azza, ata nuk e djeg zjarmi i xhehenemit. Një njeri nalet prej kohës i qindis deri në akşam. Mshehet me një dhomë, sepse din, brenda kësaj kohe është një moment kur Allahu ta pranon lutjen ty pa perde hiç. Po ti se din, ti të më kërku. Prej qindis deri në akşam, ditën e xumë. Edhe vetmuosh në dhomë. Bën istighfar, bën pendim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. E bën tasbih Allahin subhanallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, kërkon prej Allahut çka kish nevojë. Këto momente zemra jote ka mos zbut. Prit përmendurit Allahut azza, zemra jote zbutet. Vjen deri në moment kur ti çon për hir të Allahut azza. Që ky sy jot i cili çon, i cili çet lot, në ato momente për hir të Allahut azza, ai sy thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e djeg zjarmi i xhehenemit. Ka arë për këtë muslimon e hershëm, se ka qenë shtrat me grujen e vetë. Ka qajt për hir të Allahut azza wa jall, edhe gruja vetë nuk e ka marrë vesh që është të qajt për hir të Allahut azza wa jall. Ashtë shumë e kam shef qajturit e ti për hir të Allahut azza wa jall. Që është gjetiti? Që është ikhlasi? Puna kur bëhet për hir të Allahut azza wa jall. Gruja vetë s'ka mujt me marrë vesh shtrat bashkë me to, që është të qajt për hir të Allahut azza wa jall. Njëtën e përditshme, ti duhet me klasifiku njëtin tënd, qëllimin tënd, për çka jetu i bu ato punë. Thot Allahu azza wa jall në Kur'an: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj o Muhammed, vërtet namazi jem, kurbani jem që le theri, jeta jeme, jeta jem ka thonë, çdo sen që ka bën jetën tonë të përditshme, vdekja ime që se vdes rrugë të Allahut azza wa jall, lillahi rabbil alamin, janë veç për Allahun azza wa jall. Ti jetën e përditshme duhet më mundu, çdo punë tonë që e bën për hir të Allahut azza wa jall. Dietar thonë se njerëzit sa i përket punëve dynjas ndan dy grupe. Një grup i njerëzve
cilët mundohen çdo punë që e bojnë jetën e brenda 24 orëve me bo për hir të Allahut azza wa jall. Si edhe gjumin kur e bojnë për hir të Allahut. Edhe ngritur ku janë gjatë ditës, janë zgjuar. Rrinë me njerëz, shkojnë, vizitojnë, e bojnë një punë, e bojnë për hir të Allahut azza wa jall. Edhe kur shkon punë mëngjes, e bën jetën për hir të Allahut azza wa jall. Qysh? Ja Rab, po shkoj me punu, me fitu që me majt familjen teme. Për hir tonin. Pse? Sepse pejgamberi alayhis salam ka thonë, kush ja afron gruajës vet një kafshat gojës, edhe një kafshat gojës vetëm. Ja afron deri te goja për hir të Allahut azza wa jall, mtoj shkruhet sadaka. Sevap i shkruhet. Del punon hamal punon. Me majt familjen për hir të Allahut, se din që ka sevap. Me këshyrat grut vet, atë familjet vet, edhe aja punë që e ka bo 8 orë brenda ditës ka sevap ta. Një grup i njerëzve në kësisoj, nuk dojnë me hub sevap e kërkon hiç. Hiç kërkon se me hub. Dito punë. Muadhi radiallahu anhu çka ka thonë? Ka thonë, unë shpresoj te Allah i shpërblim edhe në gjumin tem, edhe kur jam i zgjuar. Kur ka me flet me një që më pushu më koni fort, për çka? Për davet, për me lexu, për me fal namaz, për me agjëru. E ka bu njetin, e ka bu. Qosh sëfër, me hongër sëfër, për me agjëru gjatë ditës. Që kë ngritja e jote që buhet për sëfër, edhe në tonë që se bën për hitë Allah, kish problem. Nesëmit, gjumi jetë që le bën që nesër më qeni fort, që me nejtë me njerëz, me bu davet njerëzve, me këshillu njerëzit, me qenë ndimt njerëzve, me vizitu një njeri, me vizitu një smur, me që një gjenazë, kështu me radhë, edhe në to ki se vab. Një orë e ki hup, me shku dejnë me një venë edhe më këthy, po e ki bo për hitë Allahut, brena e saj ore ti ki se vab. E shku një qindi, ke marrë abdes, e ke di që është një gjenazë, e ke falë namazin e qindis, e ke falë namazin e gjenazës, e shku në vorrim, e këthy, të ke hesti, e lop. Mi po e ki bo për hitë Allahut e gjëllë, i ki hup 2 orë nështë ta. Tër ajo humbje kohës që ki bo ti, që se ki bo për hirtë Allah të zhelë, që kohë se vapë. Një grupi njerëz janë tjilë, kësësoj. Një grupi njerëzve tjerë nuk janë tjilë. Menojnë që se vapë është vetëm namaz, vetëm në gjërim, vetëm punte e cila fejtë cilat janë. Pa harrojnë që edhe në toka, mi po nuk e di, pa e lusim Allahun e zhelë, që Allah të zhelë me zëvëndësu ato edhe me pranu ato tjerat. Ajo që ka du të me ndrejtë mas pari ti për me regullu vetë vetën, është njëti jetë. Edhe dije se në njëtin tënd, ki se vapë për çdo punë që e bërë. Mirësh me davet është sa ki dyturi. Ato orë që i humb ti, një hadith, e merë e gjërë, e shkletën një liber, me gjetë vesh një hadith për me këshilu një vlatë tonin musliman. Sepse e din që është, s'po din qysh me këshilu, hajtë ta këshirë mos ka në i fjallë pejgamberit ose në jetë Koranit. Rënë liber 2 orë, 3, 4, 5. Vesh me ja ka zua ti ajetin apo hadithin, ta dishit tër ato orë që i ki hum ti, ki ish problem ta. Mos meno që vesh momenti që ke dhënë hadithin apo ajetin, e ki këshilu, e raj është përmisu, vesh për që ato ki se vop. Jo. Edhe që ato orë që i ki hum ti tu e gjetë që atë hadith, tu menu për vllahun tonë musliman, edhe në to ki se vop. E ke marë 10 hadithe i ki të bu me një ven. Ja ke qu dikuj që ka nevoj në xhami, për me regullu një pun të keqë, një gjestinat keqë në xhami, që atë kohë që i nalë edhe i kishkru ti i ki plëcu, edhe për to ki se vape. Ke marë e ki gjetë një inqizim, një ligjërate të mirë, interesante, që ka këshillan të shumë. Edhe ke marë atë ligjërate e ki shumu. Edhe ke qu 2-3 vedhe, për me ndëgju ato, që e humbje kohës që ki bo ti, në to ki se va. Në qofë se shpiton dhe ke haqu rrym, për me regullu një ligjërat, që mi afru t'i kujt, që aj me përfitu për i sajna, edhe ajo rrym që haqu në shpiton dhe, edhe aj mundi jote, apo rrugë jote, apo lodhje jote, që ki bo, edhe në to ki se va të Allah, në qofë se ki bo njëtën për hirtë Allah. Allah nuk t'i humbë veprat e mira ty. Inna Allah la yudiu ajra al-muhsinin. Allahu nuk ja humb shpërblimin atyre që bojnë vepra të mira. Klasifikimi i vetvetes bëhet edhe përmes namazit.
pas niyetit, vjen namazi. Allah Azza ka thonë në Kur'an, kur ka folur për vlerën e namazit, ka thonë wasta'inu bis-sabri was-salah. Ndihmoni vetveten, kërkoni ndihmë te Allahi përmes durimit edhe namazit. Njerëzit mirë me tjerë, mi po namazin e vet nuk kanë rregull. Një namaz që e bën brenda 5 kohë namazit brenda ditës. Veç farzët, nëse e pyet për argumente namazit nuk e di. Apo, mirët me tjerë, a nuk e fal namazin hiç. E përgojen ata që shkojnë për xhamia kurse vetë është në xhamis. Thot filoni po shkon në xhami, po bën edhe kështu. Ai nuk e ka as ata as këto. Ky vet. Ky jo vetëm që në gjuna, po se ka namazin hiç. Ai bile s'paku e ka namazin. Pejgamberi më ka thonë, kur dikush bën një të keqe, le ta pason me një të mirë. Tamhuha, e fshin. Momenti që e bën një vepër të mirë, mos një vepër të keqe. Mos një gjunahi, që kjo vepra e mirë ta fshin gjunahin tënd. Çka? Kjo të shtin ty që vazhdimisht kur habitesh, të mashtron shejtani me bot gjunahe, me ngajt mos një vepër të mirë, që me fshi ato. Ka shku një sahabi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ja Rasulullah. Ka thonë, e kom taku një gru t'jeshme, të bukur. Thot, edhe kom bo me ta që ka bën burri me gru, përveç asoj punës madhe, përveç marrëdhënieve. Ka thonë, çka me bo? Ka thonë, eja me mu në mas të qëndis. Ky ka menu që pe janë së pëmë në i përgjigje, me ndërshku, apo diçka. Ka shku në mas, e ka valin qëndin, mas i ka valin qëndin, ka thonë, ja Rasulullah, çka me bone? E bona të gjuna, ta ka dhova. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, a nuk ke namaz të qëndis të asha? Thot po, thot a fal namaz të qëndis? Thot po, thot dhalik e bitilk. Thot kjo e ka fshi ato. Thot mos veprës keq që e bën një të mirë, nxiton që me fshi gjunahen tënd. Vazhdimisht. Sepse ti në jetën e përditshme je i ekspozuar ndaj gjunahet vazhdimisht sepse shejtani e ki armik i cili vazhdimisht cyt, çon vezvese, edhe mundohet me deviju prej rrugës drejt. Mundohet me shtyn gjunahe vazhdimisht. Mi po ti, duke u pendu, duke u kthyt Allahu azza, duke ngajtur mas veprave të mira, i fshin gjunahet e tua të shija cilat i ke bërë. E namazi është diçka që ti fshin gjunahet ty. Nëse nuk je vetë prej atyre që të falin 5 vaktin, apo prej atyre që shkon vazhdimisht, i lidh që namazi jot me qenë xhami. Namazi jot me qenë shtylla e imanit tënd. Kot i merr tjerë në përgojë, i klasifikon tjerë, kur ti s'e ke klasifikuar vetveten ala. Shtylla kryesore e fesë, nuk e ka apliku, bëj jo po mirësh me tjerë, po i kritikon tjerë, po i çorton tjerë. Shpëtimin tënd, pejgamberi sa më ka thonë çka? Ka thonë puna e parë që njeriu pyet në ditën e gjykimit çka është? Është namazi. Nëse namazin e ka rregull këtë dynjë, asër punë tjera Allah azza ja lehtëson. Nëse namazin nuk e ka rregull, edhe punë tjera zi shkan me shkojnë rregull. Pejgamberi ka thonë dallimi mes neve dhe jo muslimanëve është namazi. Dallimi mes neve, një njeri që dallon se është musliman apo nuk është musliman, përmes faljes namazit. Përmes faljes namazit. Nëse diçka që ka obliguar Allahu azza xal, që në të varet imani tina, besimi tina, kot nxiton mas disa punëve tjera kur shtyllën bazamentet nuk i ka qit hala. Edhe njerëzit gjithë e dinë se shtëpia nuk ndërtohet prej slartë, prej kulme, prej pollazit, po ndërtohet prej temeleve. Qitën temelet, qitet ploqa, shtyllat, muret, ploqa tjetër, masane vjen pollazi. Ka njerëz të mirë me pollaz, kurse temelet që shtëpia mbahen to nuk kanë ndërtuar hala. A pejgamberi sa më ka thonë për namazin, imadu din, është shtylla e fesë. Do gjitha punë tjera të fesë, që Allah i ka kriju i ka kërku prej një muslimani, mvarën, mbështeten në namazin e tina. Mbështeten në namazin e tina. Ky është klasifikimi i dytë që du të me pasë me vetën tënde. Që ti du me pasë me vetën tënde për me shiku vetën se sa i e rregullon. Ka punë tjera, cilat përmes tyre ti klasifikon vetën, e rregullon, e përmirëson,
E pastaj shkon duke u plotësuar vetveten, duke u formuar personalitetin tënd, atëherë ke mundësi me pas një bagazh që ndoshta me kritiku dikon apo me qortu kur është nevoja me metodat e mira të buta, po përderisa nuk i plotësu kushtet që ti me klasifiku vetveten për tyre këto dyja të para që përmendëm, atë nuk e kur fal drejte që më marr me tjerë, sepse nuk i ke pa rremin e degës që të ka me syrin ton, a i ke pa dërgat në sytë e tjera. Me kaq po e mjaftojmë sonte, inshallah vazhdojmë ligjëratën tjetër me lloje tjera të klasifikimit që ka nevojë pas çdo musliman. Lutim Allahun azza wa jall që të na i përmirësoj zemrat tona, veprat tona, familjet tona, shoqërinë tonë. Allahu azza wa jall është ai që dëgjon lutjet tona dhe u përgjigjet atyre. Sallallahu ala nabina.